Ju përshëndes, sot jam në një qytet Lingguan, a qështu diçka, po harroj emrin, duhet me kqyr apet shumë zor me spjegu. Erdha qësaj të rrugës, qështu, atëherë më nali kjo, që kjo qika më nali, tha, se më pa të kqyrë, në kështu më nala, tha, shka, a muj me ndihmu diçka, atëherë i thash, po, dashta do syza me ble për bicikletë, se nuk po, pak keq, pak ma qelta, se mbyllta i kam pak ma qelta do, e nuk pat, atëherë tu e lyp venin me fjet, që atje mrapa e pash një, që atje shkoj sonte me flej, atëherë kjo murë këtu në restoran, në restoran, tha hajde me hongër darkë, në familje, tash e kanë edhe fest, Drachenfest, so, festi kulshetrave, apo, qashtu, Drachenfest, në familje, e për ata, thë sot, me gjyshe, nonën, babën, kjo është e martume, ajo, ata dy janë të martume, kjo është nona, edhe këtu mrapa baba, se dhe këta janë. Hajde, kështu që sonte jam këtu, dhe në Kinë dhe tash nuk ka marrë kërkush në darkë, tash kanë marrë super, pritje mirë, shihe ma vonë.